Okej, okay, mirë se vini në klubin e mëngjesit. Ora është tani 8:22 minuta. Miq dashur, ne ju përshëndesim dhe ju urojmë ditë fantastike përpara. Kemi edhe një mik këtu në studio, është Valeri, Valeri Pinderi quhet. Mirëmëngjes. Mirë se na gjete dhe mirë se erdhe në klubin e mëngjesit. Atëherë dua që të përmendë një herë Gambelir, është fjala që kishim sot në anagram për një orë nga miq tan tek Primi Mua, që Gambelir. Do të thotë që është një fjalë bukur shqipe. Po. Olta, kemi fitues? Do thot blegërim. Blegërima. Blegërima. Është saktë që dalin gjithë zanorët, ja. Është anagram, po na humbi gërm. Blegërima. Blegëriti. Se do të ndryshe do të ishte gëmbëlir. Okej. Okay. Atëherë Mariola është fituese 162 mbaron numri. Bravo Mariola 162, bravo Mariola 162. Gëmbëlir është blegërima. Prandaj shkonim tek Naim Frashëri dhe poema patriotike. Allëre, Valeri do na tregoj diçka interesante sot në klubin e mëqyesit, miq dashur. Është një dyqan që është taksi. Do thonë juve, kemi një radio taksi klasik, po kemi edhe një dyqan taksi. Dyqan taksi, gjendet online tek dyqantaksi.com. Dhe taksi shkruhet në këtë rast me z, taxi. Dyqantaxi.com, por taksi siç jemi mësuar që ti themi taksi. Dhe Valeri është nismëtari dhe ideatori i këtij biznesi. Por Valeri është një djalë i ri, më i ri se unë. Valeri ti vjen nga para e madhe, vjen nga familje me shumë prona, me shumë lek, me shumë asete, ku diun si thon sot? Jo. S'ka lënë babai qypa me florinj, a ku diun se çfarë? Jo vetëm, po jam mësuar edhe me shumë pak lek. Me shumë pak lek. Jetës time. Megjithatë ti ja dole që ndërtosh një biznes i cili duket sikur se mos të kohët e fundit ka filluar që ta kapi veten mirë edhe të zër vend. Prandaj doja që të kishim sot në studio për të folur pak për idenë tënde, për atë që kjo paraqet, edhe për të dhënë një shembull të mirë se çfarë njerëzit mund të bëjnë. Ka edhe një moto interesante, kurseni kohë dhe para. Tani, çfarë ishte ideja jote e këtij biznesi që quhet dyqan taksi? Si të lindi, çfarë mendove, na trego pak. Siç the ti, un jam shumë i ri dhe sapo nisa punën e parë para 3 vjetësh, kam vendosur që un do hap një biznes personal. Ndohet hapi biznes privat? Po, biznes privat. Së përqenë rocktar, të përnosh për tjerët? Mbase. Jo, s'ka në një që. Mbase, po dhe kisha shumë idera, iniciativa dhe nuk më mungon të iniciativa për mos e provuar. Por, para? Jo më shumë se sa për sukses edhe për... E kam kuptu që kjo është ajo që unë mund bëj më mirë. Që pse mos e shfrytëzoj dhe pse mos jap maksimumin për këtë që bëj më mirë. Në qënë? Ishte gjatë 3 vjetëve punë, kam studiu tregun, domethënë kam parë se si funksionojnë gjërat në Shqipëri dhe gjëja që kam pas më bezdi ishte transparenca e ulët që kanë si dyqanet, shërbimet, domethënë mungesa e një transparence maksimale në biznesin që bëhet. Çfarë domethënë kjo? Biznesi, për klientin, si ta kuptoj unë për shkakun është shumë e drejtë. Biznesi është plotësimi një nevoje. Pra, ne si klient kemi një nevojë dhe dikush hap një biznes për të plotësuar këtë nevojën tonë. Ndërkohë në Shqipëri nuk është kuptuar akoma kjo gjë dhe biznesi bëhet ose se bën dikush tjetër ose se thjesht ka një përparësi dikush mund të ofrojë diçka. Por edhe Shqipëria është drejt tregut evropian, kështu që tregu do konsolidohet dhe gjërat do jenë ato që janë më të qarta, më të pastra. Kështu që un kam dashur që t'i ofroj njerëzve diçka maksimalisht transparente. Dhe ajo që bën dyqan taksi është e njëjta gjë, sepse një klient ka gjithkohon e ditës e muajit e javës për të parë produktet e tij dhe për të parë se çfarë do të blejë. Kështu që ai në shpinën e tij, në telefon, në zyrë, kudo që të jetë, kontrollon dyqan taksi, shef çmimet, shef produktet që janë të njëjtat që qarkullojnë edhe në Tiranë edhe në gjithë Shqipërinë. Shef më pas çmimet tek dyqani i lagjes, tek qendra tregtare më afër. Ti ofroni ofron për një çmim më të mirë. Ne gjithmonë online kjo është ideja që ofrohet diçka më lirë se sa në dyqanet e pakicës që gjenden në qytet, sepse ne kemi një kosto transaksionesh më të vogël se një dyqan tjetër. Dyqani ka qeran, ka shitësat, ka magazinën që është. Domethënë këto kursime ju ja transferoni klientit. Ne ja transferojmë klientit duke i dhënë atij mundësinë për të zgjedhur diçka më lirë. E kuptoj. Megjithatë është fillimi dhe Shqipëria është pak. Po për këtë jam kurioz, për këtë dua të pyes. Është fillimi, është jo vetëm që në Shqipëri nuk ka shumë biznese të tilla, por këto janë, dua të them,
nuk është se tipo ha për shembull një gjelltore, ka pasur gjelltore këtu gjithmonë, në restorante, edhe në kohën e zogut, edhe më parë. Kjo është formë e re. Por kjo është edhe si biznes, jo vetëm ti je djalë i ri dhe ky është një biznes i ri, por edhe si formë biznesi është diçka që nuk është se ka traditë në Shqipëri. A blejnë shqiptarët online, se un kam përshtypjen që njerëzit duhet të jenë pak skeptik këtu tani. Janë mësuar ti prekin gjërat, ë, duan ti shohin mirë mirë dhe pastaj të vendosin ndoshta për ta marrë. Jo, asnjë. Po, është shumë e drejtë, domethënë janë shumë skeptik në fillim. Edhe ne kemi këtë problemin që nuk kemi klientë të rastit, nuk kemi kalimtar që hyn në dyqanin tonë edhe blejnë diçka. Ne kemi njerëz që i mendojnë, i shohin produktet, mbase madje klienti që ble, sipas një statistike që ne kemi krijuar, është një klient që ka 2 javë që e shef faqen tonë. Kështu që ne nëse publikojmë një produkt të ri sot, mbas 2 javësh nisën shitet. E kuptojmë. Domethënë, sepse njerëzit nisin e mendojnë, edhe shumë skeptik janë edhe në momentin kur telefonojnë, sepse ne kemi jemi duke përshtatur pak tregun shqiptar. Nuk është si tregun e huaj që në 2003-shin ka plasur bumi i shitjeve online dhe tani është konsoliduar tregu, çdo gjë është sipas disa normave standarde. Ne jemi në fillimet tona, jemi në 2003-shin në Shqipërisë. Në Shqipëri, në e botës, domethënë. Dhe kur marrin telefon janë shumë të çuditur dhe nuk e besojnë madje edhe çmimin që ka. Ma, unë mora? Po, ju më morët. Jo, mund të pyesin sa kushton ajo? Sa e keni parë se janë më mira produkte? Sa online vizojnë? Kot 15,000 edhe këtu po. Janë shumë produkte që ne mbase nuk i mbajmë mend gjitha në moment, kështu që e pyesim sa është çmimi online. Po jo, nuk e besoj çmimin, u ma thoni ju me gojë. Po, e duan me gojë. Tani duhet më thua si funksionon kjo, nëse unë shoh faqen tuaj online dhe më pëlqen një produkt i caktuar dhe vendos ta blej, marr në telefon dhe produktin e sillni ju në shtëpinë time? Nëse jeni në Tiranë, sillim falas. Nëse jeni në çdo qytet të Shqipërisë me një kosto të vogël, e cila do 24 orë për të ardhur produkti. Po kjo është edhe një formë përshtatje që ne i kemi për tregut shqiptar, sepse jo vetëm me mënyra normale blerje online që ti e shton në shport, e porosit në mënyrat online, e paguan me mënyrat që ka, me kartë krediti ose me format e ndryshme që ka, ne kemi shtuar një opcion tjetër që klienti mbase mos e porosis fare nëpërmjet mënyrës online, po thjesht shef produktin, merr në telefon një numër fiks gjatë orarit që ne jemi në zyrë. Porosit, le adresën, le një emër mbi emër dhe kaq. Është gjithë procedura e tij. Kjo është një mënyrë shumë e thjeshtë për njerëzit që sapo kanë nisur të kuptojnë çfarë është. Po mirë, si gjeni shtëpitë këtyre njerëzve juve? Kan patalli tani. Mendon mbrapa ambulancës, kati i tretë, ka një pemë aty ose ka qenë një pemë por e kanë prerë. E vështirë, në Tiranë madje është shumë e vështirë, por gjithsesi ne kemi kuptuar që Google Maps-i funksionon. Edhe adresat janë me vërtet kur është. Si thua, i thua kemi për shkak ma vizato pak adresën. Mjafton vetëm një emër shkolle ose rruge dhe ne pastaj me pavarësi e gjejmë dhe klienti edhe ai detyrohet të përshtatet me ne. Duke na zbritur postën. Shqiptari është bërë me GPS në tur. S'ka mundsi. Shkolla Partizani thotë ai diagonal, shtoj. Ka raste kur edhe thon për shembull jemi këtu afër në dajt dhe janë në majt dajt i tjerë. Shumë larg. Apo blejnë valer më shumë se ç'blenin për shembull një vit më parë? Patjetër që po blejnë. E shikon që tendenca është në rritje? Tendenca është në rritje. Në fakt ne jemi pothuajse e vetmja faqe e profilizuar për shitjen e produkteve online. Aktualisht ka disa faqe shesin kupona, shesin shërbime, shesin oferta. Ndërkohë ne jemi ata që kemi një dyqan 24 orë ku ti shef produktet vetë. Ja, mund të bësh shopping edhe në 12 natës nëse s'ke gjumë, për shkak të dyqanit është hapur. Patjetër, edhe në 12 natës, edhe për vit të ri në orën 12 natës. Mirë, unë falenderoj shumë, turë shumë sukses. Ne do kemi ca produkte që na i ka sjellë Valeri këtu për t'ju adhuruar juve miq dashur nga dyqantaksi.com. Por është nisë me re dhe të blesh online, nuk e di se sa për ju që kanë praktikuar, por është, kam përshqipjen unë në ardhmja, kështu të shkoj. Njështë tani, do më në shtetet e ndryshme të botës, janë duke blerë vazhdimisht, janë këtyre këtoj që do më të asilë brenda ditës, etj. Kështu që është praktikisht është e njëjta gjë sikur se kjo ka qenë një gjë. Sidomos kur ishte me distancë të lartë, thoshte ai unë do ta blej diçka, po e dëzëm e dua atë aparatin, po e dua tani. Edhe jam më i gatshëm të marr makinën dhe të shkoj, nuk e di, 21 km larg ta marr se dua ta kem në dorë, sesa të pres 4 ditë derisa të më vi me postë. Mirë, në momentin kur ato vijnë brenda ditës, që ai thotë të nesër në mëngjes, nëse ke porositur deri në orën 6 mbas ditës, nesër në mëngjes kur të hapësh derën për të shkuar në punë, e ke këtu.
do vita sjell unë, kjo është garancia e re që po bën Amazonin për shkakun. Atëherë thotë ajo, okay, sepse do ta kemi që sot. Domethënë nuk është ajo pritja për klientelën. Po ikën ajo pritja. Në plus që mund bësh shopping kudo që ti jesh tani me tabletat që ata kanë. Duke pritur për shkakun te doktori apo sa të bëhet pilafi. Tak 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 i futi dhe një pallto ndërkohë, e udhën edhe tunet kod. Shumë drejt, kjo është domethënë gjëja kryesore e shitjeve online, është kursimi i kohës. Mm-hmm. Koha tani është shumë e çmuar, koha është ajo që t'jep edhe lekët, kështu që mm-hmm. online edhe gjatë kohës që ne jemi në transmetim mund të kesh blerë një. Po, ndërkohë që jemi në blerë unë. Po e bëgati unë. Famous Bank Club MJ më shumë Ben Howard, Valer, faleminderit. Keep your head up, është titulli i kësaj kënge. Vim pas pak me më shumë në klubin e mëqesit në Club FM në 104.